vitesse de percolho é gosto de qualquer raio que eu levo num pulo. Eu nunca usei uma calça, já pilha. Se não cabe de corpo, se ou não. Posso ter galã de guimir, mas se levo. A tua ordem, rugas de aromba. Forse cum rajt se gjithë të mbonu. Unë nuk e rajt shive sepse shefat e mi e din që në bonohë gjithë dhe kom standart të jetës. Për ndryshe, njerës të menë që unë smart people bonohën gjithë, e thot shkenca. Shef jem vetë, kanë kom e rajt vetë, no? Nuk jem bonohë asë njëherë kur se moj menë që 8 vjetë. Trafik? Njerë kom tentu me rajt, po jem ngullë. Zdi me rajt heqë.